Në Shqipëri, Agjencia për mbrojtjen e fëmijëve dhe Shoqëria Civile po bashkëpunojnë për larguar nga rruga fëmijët e varfër. Në gjithë vendin janë rreth 2500 fëmijë në situatë që jetojnë nëpër rrugë, që detyrohen nga prindërit e tyre të shesin apo të lypin. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Institucionet shtetërore në bashkëpunim me organizatat jo qeveritare janë duke paksuar dita ditës numrin e fëmijëve në situatë rruge dhe po i largojnë ata nga lipsaria apo nga shitjet në rrugë. Brenda pak muajsh vetëm në kryeqytet janë larguar nga rruga 93 fëmijë ose afro 1/3 e tyre që u identifikuan si jetojnë në situatë rruge. Tirana ka 235 fëmijë të tillë në vështirësi. Agjencia e mbrojtjes të drejtave të tyre regjistroi në shkolla 37 fëmijë, 21 të tjerë në kopshte që erdhe dhe institucionet e kujdesit shoqëror. Sigurisht kemi shumë vështirësi të tjera në lidhje me gjetjen e zgjidhjeve të qëndrueshme për këto fëmijë dhe këto familje, pasi qasja jonë është e tillë që të ndihmojmë familjet që të kujdesen për fëmijët. Pra, vendosjen e fëmijëve në institucione dhe zgjedhjen e alternativave të ndëshkimit penal për shfrytëzimin e fëmijëve për lypje dhe për punë, për ne janë zgjidhja e fundit kur ndihma dhe për kujdesi social dhe fuqizimi i familjes ka dështuar. Studimi zbuloi se pjesa dërmuese e fëmijëve në situatë rruge janë të varfër, por nuk janë jetim. 85% e tyre i kanë të dy prindrit dhe jetojnë me ta. Vetëm 7% kanë njërin prind dhe vetëm 2% ishin vetëm. Vëzhgimet tregojnë se fëmijët në situatë rrugë janë viktima të dhunës dhe varfërisë në familje, ndaj policia ka arrestuar shumë prej prindërve që shtyjnë fëmijët të lypin. Në kryeqytet 35 familjarë janë regjistruar për punë, 10 të tjerë janë punësuar, ndërsa 25 prej tyre kanë refuzuar punën. Ata familjarë që janë larguar bashkë me fëmijët nga lypsaria nuk kthehen më në përkryqëzime, siç thotë kjo zonjë që tani ka gjetur një punë të rregullt dhe mban familjen. Edhe vazhdimisht jam taku me këto gocët për vizitat e fëmijëve, për vaksinat, për mi fut në kopshte, se për kopshte i kam fëmijë. Dhe edhe pastaj erdhi puna për qëranë që unë mos disha ma kanë mundësu edhe pagesin e qëras. Unë tani jam punë, burri nuk është në punë, se s'ka gjetë punë, po më nona tani. Se edhe mirë, edhe pse s'dalim, nuk kjo është puna se jemi rregullu plotësisht, edhe ne si çdo familje ka ato të vetat, po më mirë se kë rruga jemi, se stresi fëmijëve u hoq. Tirana është zona më e madhe, por jo e vetmja që ka fëmijë dhe familje në gjendje rruge. Punojësit social punojnë me të anë të gjithë vendin për t'i bindur të regjistrojnë fëmijët në gjendje civile, në shkolla dhe kopshte, për ndihmë ekonomike dhe mjekësore, si dhe për punësim në zyrat e punës. Sipas studimit më të fundit, në të gjithë Shqipërinë janë afro 2527 fëmijë në situatë rruge. 2/3 e tyre janë 4 deri në 14 vjeç dhe 30% janë 15 deri në 17 vjeç. 3 nga 4 midis tyre janë djem rom dhe egjiptian dhe 25% janë të komsisë shqiptare. Fëmijët në situatë rruge nuk janë më vetëm fëmijë rom dhe egjiptian. Vërtet ata përbëjnë shumicën, rreth 75%, por në fakt janë edhe pjesa tjetër shqiptare. Çdo kush mund të jetë partner në këtë nismë, çdo kush mund të kontribuojë, qoftë duke mos bler produkte të ndryshme ushqimore që këta fëmijë shesin ditën dhe natën, qoftë duke mos dhën para fëmijëve që janë duke lypur me prindrit ose pa prindrit. Çdo kush mund të raportoj në numrin që agjencia ka dhënë në dispozicion. Fëmijët në situatë rruge janë shumica me origjinë nga Elbasani, Fjeri, Berati dhe Shkodra. Zonat më të nxehta të lypsarisë së tyre janë Tirana, Durrësi, Fjeri dhe Dibra, por një numër jo i vogël, mbi 100 fëmijë kanë shkuar në Kosovë. Pjesa më e madhe janë në moshën e arsimit të detyrueshëm, por vetëm 40% e tyre shkojnë në shkollë, pjesa tjetër nuk kanë qenë në shkollë asnjëherë. Ata pohuan në anketat e sociologëve që për të bërë këtë jetë të vështirë detyrohen nga prindrit, nga më të rriturit dhe për të siguruar mbijetesën e atyre vetë. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.